Selamu alaikum. Shfryzeri Astin, që auroj muajin e shejt të Ramazanit dhe tre vjetorin e hapjes së lemit të xhamis në vil. Jam shumë krenar që jam kryetar i kësaj qendre dhe i këti xhamati të mrekullueshëm. Ju falimderit të gjithve që keni kontribu për ngritjen e këty objekti. Krenaria ime është vizitat e misafirve, qarkullimet dhe punë që bohen këtu janë në krahasim me xhamin e vjetër shumë më të mëlloj, shumë më efikase dhe shumë më kualitative. Fasia e madhe është, ndryshimi i madh është, ashtu që kur kemi nisë ashtu me pak kushte, kemi punu me vështërsi, ashtu që qëllimi a kanë i mirë dhe ma në fund ka përfundohet mirë. Sot imi në këtë objekt modern, jam i kënaqëm shumë, ashtu që nuk di si të shprehem kënaqësi, pikës pari ne s'kemi pas asnjëherë probleme me xhamin, me kryesi, me ju, për shembull, ashtu që ka një kënaqësi e madhe shumë. Ashtu që nuk mund ta përshkruaj me goj, po e kini parasysh se shumë i kënaqët jam, se asnjëherë problem s'kemi. Selam aleikum të gjithë xhamatit. Va uroj këtë muaj të Ramazanit, këtë xhamatit ku ekziston, gjina njofën e gjithë në njofën. Unë për mendimin tem thonë se ma para ka konë mirë me kushte që kemi më rrinë, sikur kemi pasmonësinë. Po mirë, kemi kaluar deri tash, po unë kesh të thonë edhe një, se Allah i ka dhënë më parë, xhamatin e ka uzoë, edhe xhamati e ka dhënë këtë mirë, edhe kemi arritë më e mira e tre vjetorit, që e festojnë tre vjetorin e kësaj kohë që xhami qili xhamis të re. Por ndryshe, ka pas sakrifica më të mëdhoja, kërja do Zoti që rëshënu njerëzit e njerëzit, atëherë e arrinë qëllimin me izën Zotit. Bismillahirrahmanirrahim, assalamu alaikum wa rahmatullah. Në prak të tre vjetorit të themelimit të xhamis dhe në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit, ju urojmë nga zemra, nga thellësia e shpirtit tonë për këtë tre vjetor të këtij objekti të bukur solemn. Dashë Allahu Teala që bashkon në të zemrat e besimtarve dhe të gjithë ne na bie krye në sejdë në këtë pikë të pastër dhe të mirë dhe gjunahat tona të falura. Faleminderit të gjithë ata cilat kontribuan, xhamati mrekulluar, rinistë mrekulluar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.